Luis Ailey rikthehet fuqishëm për të gjithë fansat e tij, duke treguar edhe një herë tjetër se tashmë ai është këtu për të gjithë ju. Ai ka treguar se në të gjithë sezonin e tij veror është kënaqur pafundësisht nga fakti që ka arritur të japë një muzikë të mirë për të gjithë fansat e tij, por edhe për faktin që ka dashur të jetë pranë tyre në çdo kohë. Por gjithashtu ai ka treguar se familja e tij, Kiara dhe Luna, janë më të rëndësishmet në jetën e tij. Ai ka treguar se familja për të shumë e shenjtë dhe gjëja më e bukur që Zoti e ka bekuar në jetë.